bila më velika želja. Marko Millosheviç, nipi I Slobodan Millosheviç, konsideruar si kasapi I Balkanit, futet në listën e partisë të ministrit jashtëm të Serbisë Ivica Daçiç për zgjedhjet parlamentare të 10-orit, raportojnë mediat e huaja. Partia Socialiste e Serbisë së bashku me partnerët e saj të koalicionit Serbia e Bashkuar dhe të Gjelbrit kanë dorëzuar në komisionin zgjedhor listën e saj, e cila do të quhet Ivica Daçiç për kryeministër, shkruajnë mediat serbe. Kryesuesi I kësaj liste do të jetë kreu I SPS, Ivica Daçiç, I dyti Dragan Marković dhe I treti Nipi Slobodan Milošević, Marko Millosheviç, I cili ka studiuar për juridik dhe është vetëm 23 vjeç. Kreu I SPS Daçiç pas dorëzimit të listës tha se partia e tij do të vazhdojë të bashkëpunojë me Partinë Progresive Serbe, ndërsa ai dhe kreu I shtetit Aleksandar Vučić para disa javësh ranë dakord që të shkojnë të ndarë në zgjedhje dhe për të krijuar një koalicion pas zgjedhor. Shumë votues të SPS janë ende admirues të Slobodan Milošević, shumë e konsiderojnë SPS-n si dhuratë Milošević për Serbinë dhe sigurisht që drejtuesit e partisë arritën në përfundimin se sigurisht do të sillte shumë ose diçka nëse Nipi Milošević do të përfshihej në parti, shprehen disa analistë në Beograd.